Përshëndetje hoxhë, a mund t'i bëjmë pak buzët? Pak, jo shumë. Me filler e ka shkru. Ndoshta unë jam në këtë botë, nuk e njoh këtë botë mirë, filler nuk e di për çka për qëllim, apo filter ose unë po kuptoj diçka mi lymë, ose është kjo ose ato filterat e rrjeteve sociale që po i bëjnë. Nuk e di, si do që t'jetë. Themi, s'ban as pak as shumë. Rri natyrshëm, që ka kriju Allahu Azza Jall. Zbukura mrena halallit me gjëra që Allahu i ka leju. Ruje moralin, bëhu e edukume, e sjellshme. Ki frikë Allahun, ki respekt ndaj Zotit, bëhu e mençur, bëhu e suksesshme, bëhu nanë e ndershme, punëtore, me evlad, me pasars. Le këto sane. Mos u merrni me gjëra të jashtme që bëhen prioritet për juve e i harroni ato brendshme. Ngoje hoxhën se del ma mirë. Allahu të rujtë.